just home? No, he left me because Një 12 personave nga kisha jonë. Jemi të ndëruar gjithashtu që kemi edhe grupin që ka ardhur nga Presbiteri Santa Barbaras, të cilët do të marrin pjesë nesër në shugurimin e altinit, betimin dhe në antarësimin e kishës në kishën presbiteriane. Jemi shumë lumtur dhe për këtë. Ju lutem ju gjithë edhe shpresoj për gjithë secilin që këtu zot Perëndi, Zotu lutem Perëndia ime që persona që do fagzohen Perëndia ime, të hapin zemrën ty Zot dhe të mbushen me gëzimin tënd Zot Perëndi. Faleminderit Zot që ti ke pasur. Gjithë ata që do pagzohen dhe ju që jeni dëshmitar, Zoti ju bekoft, dhe tani do fillojmë me pagzimet. Mark Patterson. And he's Dr. Mark. He has a red stove. And then if I say Dr. Mark, prandaj ka rrobën e 4 vjeçë. And he's one of the pastors at one of our churches in Ventura. Ai është njëri nga pastorët e njërës prej kishave tona në Ventura. And he's been serving there, 19 years? 11 years. Edhe ka shërbyer atje për 11 vjet. Then Art Beals, who needs no introduction. And Art is a member of the Presbytery and is a member of a church and is one of our lead and heartfelt mission people in the Presbytery. And many believed in Jesus. Dhe shumë besuan në Jezusin. Because of the saying of the woman, he told me all I ever did. Për shkak të kësaj thënies së gruas, ai më tregoi mua gjithçka që kam bërë ndonjëherë. I don't know her name. Unë nuk e njoh emrin e saj. She's called the woman of Samaria. Ajo thjesht quhet gruaja samaritane. She never appears again. Asnjëherë nuk shfaqet sërish.
Maybe I've preached 100 sermons about this unnamed woman. Ndoshta unë kam predikuar 100 mesazhe për këtë grua pa emër. We know very well the names this morning, Aldine and Zeph. Ne dim shumë mirë emrat e Aldinit dhe Zefit këtë mëngjes. But maybe within Emmanuel Church you feel no one really knows my name. Një ndoshta ju antarë të kishës Emanuel, do njëri për ju shmendon, asnjëri nuk njeh emrin tim. I'm not important. Nuk jam me rëndësi. It's the others who are important. Janë ata të tjerë që kanë rëndësi. One woman, Një grua, forgiven of her sin, e falur për mëkatin e saj, transforms her village. transformon fshatin e vet. A soldier, Zefjan Nicolas, our team 2C. Are you ready? Zefjan Nikola, team 2C, a jeni gati? Do you trust in Jesus Christ, your Savior? Acknowledge Him Lord of all and head of the church, and through Him believe in one God, Father, Son, and Holy Spirit. Do you? A besoni në Jezu Krishtin si shpëtimtarin tuaj, a pranoni atë si Zot të gjithçkaje dhe si kreun e kishës, dhe përmes tij besoni në një Perëndi, Atë, Birë dhe Shpirti i Shenjtë. Go. Yes. They preach, welcome their pastoral care, and honor their authority as they seek to honor and obey Jesus Christ our Lord. A premtojmë ne të shpërblejmë ata si duhet dhe të sigurojmë përmirëqenien e tyre ndërsa punojmë ndër ne, të qëndrojmë në krah, në pikëllim dhe të marrim pjesë në gëzimet e tyre, ato të dëgjojnë fjalën që predikojnë, të mirëpresin për kujdesin e tyre pastorale dhe të respektojmë autoritetin e tyre ndërsa ata kërkojnë të nderojnë dhe të bindin Jezu Krishtit Zotit tonë. Yes. That was a yes. And their acceptance of your call to ministry. Dhe pranimi që i bën shërbesës tyre. And for their alive and fun spirit. Dhe për shpirtin e tyre të gjallë. And we ordain them in the name of the Father, Dhe i shëgurojmë në emrin e Atit, and the Son, të Birit and the Holy Spirit. dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Aldine and Zeph, you have been called by God. You are now ministers in word and sacrament. Atin dhe Zef jeni të thirrur nga Perëndia dhe tani jeni shërbëtor në fjalë dhe në sakrament. And whatever you do, Shoni dhe Tina do të vinë për të From the churches of the Santa Barbara Presbytery, nga presbiteri i kishave të Santa Barbaras, the churches want to give a gift to the people here in Tirana, and these are gifts for the congregation. duan të ju sjellin këto dhurata që janë dhurata për kishën. And we have pottery is something that people in Santa Barbara love to do. Poçaria është diçka që njerëzit në Santa Barbara e kanë kënaqësi ta bëjnë. And so we have these, this is a plate for the bread of communion, Dhe kjo është një tabaka për të shërbyer bukën, and a cup for the wine of communion. dhe kupa për verën e komunimit. And there are gifts from our churches to you with great love and affection. Dhe janë dhurata nga kisha tona për juve.